Drejtori i Institutit të Ndërtimit Petri Çabati ka hedhur poshtë komentet e ofruara nga disa media referuar raportit të oponencës mbi projektin e rrugës Durrës-Kukës. Çabati vlerësoi se ndryshe nga sa u tha në këto media, sipasit kontrolluara politikisht, kjo nuk ishte oponenca mbi raportin përfundimtar, por mbi projekt IDEN, referuar investigimeve fillestare të projektuesit mbi alternativën e mundshme ku do të shtrihej gjurma e projektit. Gjithsesi, Çabati u ndal kryesisht në thelbin e atij që e cilsoi abuzim mediatik, mbi bazën e të cilit ngrihet pretendimi se është i panevojshëm ndërtimi i kësaj rruge me 4 korsi. Shifrat e trafikut që përmenden në këtë raport i përkasin matjeve të bëra në vitin 2003 në kuadër të studimit të fizibilitetit. Në asnjë rrethan raporti nuk e konsideron trafikun të pamjaftueshëm. Programi i vlerësimit të rrugëve europiane, një rrugë me dy kalime, e konsideron shumë të pasigurt dhe të rrezikshme se sa një autostrad me 4 kalime, me gati dy fishin e numrit të aksidenteve, gjë që bëhet akoma edhe më kritike në rastin e një rruge malore. Këtij arsyetimi Çabati shtoi dhe një tjetër fakt, se për ndërtimin e kësaj rruge me 4 korsi ka edhe një vendim të Këshillit Kombëtar të Rrugëve të vitit 2003. Vendim ky i firmosur nga kryeministri i vendit në atë periudhë, Fatos Nano. Çabati tha gjithashtu se raporti i konsulentit ndërkombëtar Koris mbi analizën social-ekonomike, si dhe kosto-përfitimin, del në përfundimin se kosto e rrugës e justifikon investimin publik për autostradën Durrës-Morinë.